Kështu duhet të jetë, por fatkeqësisht jam pak I zhgënjur nga reagimi I komisionit, po prisja një reagim pak më të fortë nga komisioni, por me sa di unë, ka edhe një ndarje të vogël brenda komisionit, kështu që nuk është pozicioni I bashkuar, nuk ka një qëndrim të unifikuar në lidhje me Serbinë. Ne e dim se ka shumë spekulime, ka pikëvështrime të ndryshme. Disa komisioner, sidomos komisionerët për zgjerimin, kanë një pikpamje të veçantë për Ballkanin Perëndimor dhe Serbinë në veçanti. Pra ky është, mendoj se rezultati I këtij qëndrimi të ndryshëm të komisionit. Do të thosha se ai duhet të reagojë, nga I cili mungon reagimi, është sigurisht Këshilli I Bashkimit Evropian. Mendoj se edhe ky institucion duhet të thotë diçka për zgjedhjet në lidhje me atë që shohim në Serbi në Ballkanin Perëndimor në përgjithësi. You mentioned Mr. Groshel something to do with Ju përmendët zoti Groshel diçka që ka të bëjë me perspektivat e brendshme të disa komisionerëve europian dhe të disa vendeve ndaj Serbisë. Duket sikur kryeqytetet europiane si Berlini, Parisi apo Roma janë më të buta ndaj Serbisë sesa vetë rezoluta e Parlamentit Evropian si e tillë. Duket sikur janë të butë në qëndrimet e tyre ndaj anomalive të demokracisë serbe. Dhe veçanërisht ndaj presidentit Vučić. A e ndani edhe ju këtë këndvështrim? Especially towards President Vučić in particular. Do you share this perspective? Po, ka dallime edhe midis atyre kryeqyteteve që përmendet. Pra Berlini është pak më I ashpër, Parisi dhe Roma janë më të butë. Problemi është se sa herë që vendet anëtare evropiane po shikojnë ç'po ndodh në Ballkanin Perëndimor, veçanërisht në lidhje me Serbinë, ata e shohin këtë nga perspektiva e tyre specifike gjeopolitike. Ambicia parësore e secilit prej këtyre kryeqyteteve të përmendura është stabiliteti I tij Ballkanit Perëndimor, por çështja e cila në fakt është më e rëndësishmja është sa kohë mund ta tolerojmë këtë lloj stabiliteti që nuk sjell asnjë progres, sepse nëse ndiqni procesin e bisedimeve të anëtarësimit nuk ka progres. Nuk ka përparim thelbësor në këto bisedime dhe ky është, domethënë, për pranimin dhe zgjerimin, po këto kryeqytete thonë se është synimi më I madh strategjik evropian, është Ballkani Perëndimor. Pra ne shohim pak kontradikta në këto deklarata. Si mund të trajtohet ky shqetësimi juaj zoti Groshel në të ardhmen e afërt, sepse ajo që artikulua tani është një shqetësim I madh për forcat progresive pro-europiane në Ballkanin Perëndimor dhe kam parasysh jo vetëm vende si Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe Mali I Zi, por edhe vetë brenda Serbisë gjithashtu. Within Serbia as well. Yes, I would say that what we need to do is Po, do të thosha se duhet të kuptojmë dhe të kthehemi te rrënjët e procesit të zgjerimit. Po do dëgjoni politikanë të ndryshëm të asaj kohe kur nisi procesi I zgjerimit. Dy ishin objektivat kryesor. E para, natyrisht, ishte tregu I brendshëm dhe zgjerimi, aspekti ekonomik dhe I marketingut të tij. Por e dyta ishte e përqendruar te demokracia për të mbajtur demokracinë në Evropën qendrore dhe lindore. Mendoj se duhet të kthehemi mbrapa sepse kjo është e vetmja rrugë nëse doni të keni një stabilitet afatgjatë në Ballkanin Perëndimor. Çdo gjë tjetër, çfarë do lloj politikash paqësimi, në të cilat jemi të interesuar tani, nuk do të sjellin rezultatet afatgjata që duhen për Ballkan. Kanë imperëndimor.